Një 33 vjeçare banuese në Tiranë kanë nxjerrë në prit bashkëshortin e saj 35 vjeçar, në të cili dyshohet se ushtron të dhunë në mënyrë të vazhdueshme. Sipas policisë, 33 vjeçari la takimin me bashkëshortin më 31 gusht në afërsi të urës së institutit, por në vend takimin e caktuar kanë shkuar dy persona ende të paidentifikuar, të cilët kanë ushtruar dhunë ndaj 35 vjeçarit. Si pasojë dëmtimeve të marra nga dhuna, i riu ndodhet në spital në kujdesin e mjekëve. Policia e Tiranës ka finalizuar një tjetër operacion të koduar Xhamliku në Tiranë, ku janë vënë në pranga tre shtetas të cilët shantazhonin persona të ndryshëm me anë të kanosjes për dhënje pasurie, për shuma që varionin deri në 1000 euro. Policia ka ndaluar një 20 vjeçar dhe dy të mitur, përkatësisht 16 dhe 17 vjeç, për veprën penale shtrëngimi me anë të kanosjes ose dhunës për dhënjen e pasurisë, kryer në bashkëpunim. Materialet për rastin i kaluan prokurorisë.